Mas shumë të vjen keq që pëlqejnë veni këtu. Që ajo, kryesoria që ajo. Personalisht, pëlqejnë veni këtu shumë. Nëse zbrazët Kosova qështu, ka me metë vesh, ka dy pleqë. Edhe ka me okonë cenë. Për në shtetet tjera Evropës, do me thonë atje e ka ligjin, e ka sigurimet, e ka shpine pleqëve. Vetëm pa kilometra larg qendrës së Prishtinës, gjendet fshati i Rimanisht, fshati cili edhe sot është mjaft i banuar. Në këtë fshat jeton tash e 61 vite Mus Bala, i cili rrëfen për peripecit që kishte kaluar në jetë. Unë si fëmijë, gjenerata e parë e shkollës të u qelë në vitin 1900, se unë e kur kom fillu, për shembull, 1958, a unë e kom fillu në 1963, të si në nxënës i klasës parë. Atëherë kon vështërsi i ka pas, po jena kon të knaqën. Tu arkuha, tu nresh, u rregullua, s'kena pas teste, s'kena pas libra, dikush ku shukon ma i pasën, dy fleti me shumëtaj, dy të aj me bo, me bo mësimit, po këna pas edukat, ka pas moral, ka pas respekt, ka pas e këna ngu mësusin, e këna ngu profesorin, edhe ultimi u konë të shkullëm në kena në fshat nalë, të konë rrugët, ba të shtru me balt, dim në të shtirë, u konë shtirë më shku në përmësime, sëtë në zonë si shkonë, dhe i këtu e merë me këmë rruga të asfaltume, të regullume, po me mësua së mësën, hu parësimi, hu pedukimi, së mësën, së mija, shumë një përështet. Në atë kë kushtet familjare, na nuk i kena pas, kur kecë, baba u konë, jo që i po u konë shumë për në tërë, këtu në pëshatin tërë, edhe ka punu e shumë, se u rriti e tim, të nëjë, nësë këna mujtë atëherë i vogël, ka pas fukar lakëtë malë, po mas një kohë i ka regullu punë, ka bletë të këtu, ka pas njerës të lifore këtu, ka bletë të këtu shumë, ka punu shumë njërë kështu primitive, ma shumë me bujësi, me blektëri, i këna me vjetë i mërësha testet, mësësha me u konë knasi, bëjësha dhe tyra, tashmo u konë është edhe ojri, u konë e tënë e në konë ma mirë atërë. Tashu ne këmë kryu shkollën fillore këtu, shkollën e mes me këmë kryu teknikën, në dërtimtarinë, këmë punu 16 vite në ndërmarje. Në dërtimtari u konë në dërtimtari. Për që konë knasi, konë punë e mirë, edhe vlaznia kanë punuë të katërët, një ka punuë këtu në Bardash, konë edhe njëherë në Arsim, konë të nëjë drejtër i kooperatives bëjësore, lovi dytë ka punuë një zgradë, një të pesë. Unë e konë punuë që tonë dërtimtari, një fanë dërmarja, konë dërtimtari e o thërke këtu e komunë së Prishtinë.